se këtu jemi, ne këtu jemi tani. Domethën çështja nuk është që me kë jemi. Shumë të mdhaja, nuk kam, nuk kam, besoj nuk kam ndarje me kë jemi. Kjo ndarje njerëzit janë me njerëzit, janë me paqen, janë me mungesën, me sa më pak konflikt. Por pse po ndodh kjo? Në fakt, ju lejtë të marrni drejt. Lutem. Në fakt, jo me drejt thotë zoja Arbana, patjetër. Por un jo do korrigjoj, por do shtoja pak që do të mjap drejt besoj edhe zoja Irena. Shiko, ajo me drejt, duke qenë në realitet, nuk e di, ndoshta në Tel Aviv apo diku tjetër. Në Tel Aviv, po. Tel Aviv, okay. Dhe me të drejt ndoshta i mshon më shumë frike se çdo të ndodh me pengjet, mos gabojë 242 ose 249 pengjet izraelite, por jam i sigurt ndiçka. Nëse Hamas, formacioni luftarak, është produkt i popullit palestinez, nga të gjithë pengjet askush, jo vetëm nuk do të humbi jetën, por as nuk do të lëndohen. Nëse është produkt i popullit palestinez. Dhe nuk më vjen, nuk më vjen mirë, besoj se bashkohesh me mua që në çfarë aspekti nëse është produkt i popullit palestinez. Pra, nëse Hamas ka ardhur reagimi, jo, nuk është terrorist. Jo. Okay. Jo verbal, se patjetër un kam qenë shumë i hapur edhe në çështje shumë çka tjera, fetare dhe jo fetare, por koha do e vërtetoj. Do të shumë gjatë. Po, të bëjnë një ndërhyrje, si nuk është terrorist kur. Për po thot për bebet, do ta shpjegoj. Për bebet, pra që mund të jenë marr peng, sigurisht që janë marr. Por në krahun tjetër sot kemi më shumë se sa 4000, më korrigjoni në numrin, 4000 të vrarë fëmijë. Dhe në Izrael-Palestinë sot, në tokën e tre feve monoteiste të mëdha, sot diskutohet jo të qendrit musliman hebre apo i krishterë, sot diskutohet dhe vihet në diskutim për fatin e keq, ndërgjegja njerëzore. Ato fosh janë në spitale, bombardohen dhe spitalet. Mira, Hamasi vran 250 artist nga gjithë bota, nga Izraeli, nga... Pse e nisi këtë? Okay, do me dhe, jo proporcionale të jetë. Unë thash, nuk duat të një. Të marim këndë vështrimin atëhere, jo proporcional. Ndërkohë të 220 apo 260 aty nisi, të vrarë... Aty nisi. Jo, nuk ka nisi aty, në fakt. Nëse do të shumë... Historia është shumë e vjetër, absolutisht. Ok, shumë e drejtë. Edhe nga këndë vështrimi historik, jo shumë thellë, po diçka në të përgjithshme, palestinezet kanë qenë aty, populli palestinez. Ndërkohë që kanë qenë dhe populli hebre, sigurisht që. Por, ajo që ka po ndodhë është vetëm politika për momentin e Netanyahut. Dhe jo pa qëllim, shikoni, më korrigjoni pra politikisht. Po pse e klasifikoni? Po pse e klasifikoni? Brenda 6 vite ka ndërrim të 6 qeverive. Qartë. Po kjo ka një domethënie. Jo, po se ky debati, ky debati, gura. Ky debati që bëhet. Ky është debati në fakt që sot sigurisht. Kur flasim debati që sot po bëhet, jo debati i madh, jo debati që ka nxitur protestat. Njerëzit nuk është se nuk po bien dakord me komentet të cilat kanë dhënë vendet e mëdha në lidhje me grupin terrorist Hamasit. Ashtu i referohen. Grupi terrorist i Hamasit. Në këtë situatë ose në këtë ngjarje ju e shikoni që nuk është e tillë. Nuk është për aspektin duke marrë në kontekstin jo vetëm të 7 tetorit, ëh. Jo vetëm të 7 tetorit. E shihni në kontekstin më të zgjeruar. Të shkohet pak më pas, jo shumë, nuk po them as në kohën kur hebrejt kanë qenë atje, pra që në kohën e pas Mojsiut, Musait, por si kur shkoj vetëm 7 dekada, do të shohim që shiko, ne shqiptarët dhe kemi këtë borxh ne, ose këtë detyrim, sa të jemi në këtë botë, ne shqiptarët dhe në momentin më të vështira e kemi treguar, jo vetëm besnikrinë, por dhe bujarinë, duke i mbajtur me kosto dhe jetë, disa qindra hebrej, në vitet në luftën e dytë botërore. Po, okay. Dhe hebrejt në vitin 1947 janë pamjet për fatin e mirë. Okay, media kjo është madhështia në kuptimin dhe vërteta e medias që flet edhe për historikisht. Në 1946 anihet që dërgonin qytetarët hebrej në brigjet e Palestinës, pra për tu vendosur aty, gjermanët thonin na shkatruan shtëpitë, pasuritë, gudion, ju mos na shkatroni jetën. Pra në mbroni jetët tona, ishte limani, apo ishte porta, apo ishte porti i fundit, që hebrejt shpresonin të mund vendosin, 1927. Qartë. Dhe tashmë pasasaj, sigurisht, nuk duhet të zbresë. Jo, po sepse këtu bëhet ndarja, përse.